إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد Allahu Azza wa Jalla falënderojmë për ti falë dhe ndihmë kërkojmë kurse salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur e të respektuar besimtar, sot do të përmend diçka që është minimale që çdo besimtar mundet të e banë. Dhe se cilët i themi, së paku këte bëje. Së paku këte bëje. Dhe se pas kësaj, askush nuk ka arsye. Bile këtë bëje. Nëse së mundësh diçka me botë madhe në jetën tënde, në raport me njerëzit, në raport me familjarët e tu, në raport me miqtë e tu, së paku këtë mundësh me e bo, si cili këtë mundet me e bo. Se çdo herë tek njerëzit has dhe gjejnë arsye dhe thot, jo, unë nuk mundem, unë e s'di. Ndryshe jam unë. Tamam, këto arsye po t'i pranojmë, ama bile këtë bëne. E po bile çka të bëjmë? Ibn Rajab al-Hanbali në librin e tij Jami'ul Ulumi wal Hikam, libri i cili është përmbledhës enciklopedia e shkencave, dijeve dhe urtësive, e përmend diçka që e ka mësuar nga Yahya ibn Muadh, nga një dietar hala më i madh se ky, i cili i ka dhënë 3 porosi në raport me atë bile kështu mundesh me bo, që secili nuk ka arsye me thonë unë s'muj këtë me bo, secili këtë mundet me bo. A edhe ka thonë Yahya ibn Muadhi, rahimahullah, ka thonë nëse nuk mundesh me bo mirë, mos ban keq. Jo gjithkush mundet me bo mirë. Ama secili mundet me ndalu vetvetes, mos me bo keq. Nëse s'mundesh me bo nga njerëzit e mirë, s'paku mu së ban njëri keq. S'dush me pas pare për mos mu bo i keq. As dush me pas fakultet për mos me bo i keq. As dush me konë diçka i madh për mos me bo keq. Ndoshta për me bo mirë dush me pas pare. Ndoshta për me bo mirë dush me pas shumë dije. Ndoshta alma për me bo keq, për mos me bo keq, shumë let e ki. Andaj s'ki arsye për me bo keq. E pastaj Yahya ibn Muadhi ka thonë, nëse s'mundesh mi gëzu njerëzit, mos i mërzit. Nëse s'din mi gëzu njerëzit, mos i mërzit, o vëlla. Shumë thjesht është. Nëse s'din mi gëzu njerëzit, a me busqeshje, a me ndonjë dhurat, a me ndonjë ndim që kimi abo, a me ndonjë përkraje, mos i mërzit bile. Bile mos i mërzit. Dhe e fundit ka thonë, nëse njerëzit nuk din me i livdu, së paku, mos i ofendo, mos i shaj, mos i nënçma. Nëse s'din me i lëvdu, mos i nënçma. Dikujt ndoshta si di gjuha mi fol mirë për dikan. Nëse s'di me fol mirë, atër mos i nënçma s'paku njerëzit, vllazët e tu, shokët e tu. Dhe kjo është minimalja që secili prej nesh mundet me e bon raport me vllazët e vetë. Vallahi, kur të kemi këto 3 parime në jetën tonë, na edhe kur s'kina me mujt me bo mirë, s'kina me bo keq. Na edhe kur s'kina me dit mi gëzu njerëzit, s'kina mi mërzit. Edhe kur s'kina me dit me livdu njerëzit, nuk kina me nënçmu. E një shoqëri që hecë mbi këto bazë dhe këto parime, është shoqëri e lumtur. Është shoqëri e lumtur. Sot, njerëzit i kanë tanat mirat, ama si pasojë e mungesës së këtyre 3 parimeve, copa dhe helaç janë me njëri tjetrin.
Zotin e madhe lusë që të na udhëzon dhe të na drejton, e këto këshilla i kemi parim të jetës tonë dhe vallahi prej këtij momentit, prej këtij çastit të bëjmë tybe istikfar e të përmirësojmë vetveten në raport me këto nivele që duhet t'i trajtojmë njerëzit dhe vetveten së pari herë. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة